Ça ben, tu m'embouches avec mes lingonnes, tu. Ka shumë ka këtu? Ta s'ka shumë me limonë. Le, mos e vrit, gjuna. E, gjuna e ma. Bë pak i mëshirëshëm. Mos u afro dhe do mbushesh plot. Lëri fare se gjuna. Gjuna. Ba, shiko sa vrima kanë dhe. Well, stop it now.